ish kryeministri Zalit zbulon diçka shokuese. Përshëndetjet gjithve, shpresoj të jeni mirë. Një video e ish kryeministrit të Izraelit po qarkullon në internet, ku ai këshillon kryeministrin e Britanisë së Madhe të vonoj ose shmang takimi me Netanyahun. Ashtu siç ka bërë Netanyahu dhe kabineti i tij i ministrave, shkelje drejtave të njerëzit kundër civilëve palestinezë. Ky klip është i rëndësishëm. Dëgjoni çfarë thot ai. Benjamin Netanyahu drejton një qeveri anëtar të së cilës mbështesin programet që u angazhuan kundër qytetit palestinez. Ministrat në kabinetin e Netanyahut mbështesin shtypjen e palestinezëve dhe mohimin e të drejtave themelore të njerëzit për këta njerëz. Ministri i Sigurisë Kombëtare në këtë qeveri është një person që u dënua në gjykatën izraelite për terrorizëm kundër palestinezëve. Kjo është një qeveri e cila është një turp për vlerat themelore të popullit Izraelit dhe popullit Hebre. Unë i bëj thirrje shprehimisht kryeministrit të Britanisë së Madhe të anuloj vizitën e kryeministrit izraelit javën e ardhshme në Londër dhe të shmang takimin me të, sepse do të jetë turp që parimet bazë të Britanisë së Madhe të lidhen me atë që Netanyahu përfaqëson sot. Ish kryeministri izraelit tha se ne i dinim të gjitha detajet, pam gjithçka, pam të gjitha përgatitjet, asgjë nuk fshihej nga sytë tanë dhe sytë e sistemit shumë të sofistikuar kibernetik që zhvilluan. Ne ishim thjesht arrogant të besonim se ata mund ta bëjnë këtë. Lufta izraelite-palestineze ka hyrë në ditën e saj të 20 dhe gjendja në Gaza nuk po tregon ndonjë përmirësim. Më shumë se 6000 sulme ajrore janë kryer brenda një periudhe të shkurtër kohore mbi njerëzit e pafajshëm të Gazës pa fajin e tyre. Përveç atij, që do të lindë në të ashtu quajturin burg të hapur pa ushqim, energji elektrike dhe ujë, që spitalet nuk janë në gjendje të bëjnë të funksionojë siç duhet. Ambulancat nuk janë në gjendje të arrijnë viktimat e bllokuara, pasi rrugët janë të mbushura me mbeturina, ose janë thyer për shkak të goditjeve ajrore dhe kamionëve, duke u përdorur si mortore sepse nuk ka hapësira në morgjet e spitaleve. Me gjithë këto shkatrime dhe situatat e tmerrshme, politikanët, njerëzit e famshëm dhe madje disa njerëz me shpëlarje truri janë më pak të shqetësuar. Shumica e VIP-ave janë të heshtur, ndërsa janë shumë të zënë për Ukrainën. Politikanët në media po i etiketojnë mizoritë e kryera kundër njerëzve të pafajshëm si të drejtë për të mbrojtur qeverinë izraelite. Ambasadorja e Izraelit në Mbretërinë e Bashkuar e ka mohuar se ka ndonjë krizë humanitare në Gaza. Çfarë pikpamje keni mbi krizën humanitare në Gaza këtë mëngjes? Nuk ka krizë humanitare, sepse nuk ka. Ka disa njerëz që dikur ishin pjesë e vetë qeverisë izraelite, që ekspozojnë qëllimet e fshehura dhe mizoritë e drejtave të njerëzit, të liderit të qeverisë që e gjithë bota ti shoh. Protesta po zhvillohen gjithë botën dhe madje edhe në komunitetin hebre. Ata po qëndrojnë në mbështetje të kauzës së palestinezëve. Mira njerëz janë në rrugë vetëm sepse ndërgjegja e tyre nuk është në gjendje të miratojë mizori dhe padrejtësitë që po bëhen ndaj palestinezëve të pafajshëm, në të cilat fëmijët po përballen me pasojat më të këqija. Turma njerëzish nga gjithë bota po përpiqen të bëjnë që liderët botëror të jenë të vetëdijshëm dhe të dallojnë qartë të drejtën dhe të gabuarën. Kjo që po ndodh thjesht përshkruan gjendjen e njerëzimit, tani duke ulur nevojat themelore dhe duke ndërshkuar kolektivisht dhe brutalisht të gjithë qytetin. Këto veprime konsiderohen si krime lufte për të cilin liderët botëror heshtin dhe për më tepër po e mbështesin dhe po dërgojnë ndihmë ushtarake. Të gjitha këto janë padrejtësi të hapura që u bëhen njerëzve të pafajshëm, dhe ndërkohë që shumë do të justifikojnë veprimet me pretekstin e vetëmbrojtjes. Gjëja që ata duhet të dinë me siguri është se Zoti është gjithmonë vigjilent i veprimeve të tyre, dhe përsëri do ta bëjë të qartë të vërtetën nga e vërteta, sado që keqbërësit përpiqen ta fshehin atë. Zoti i bëft palestinezët të qëndrojnë të fortë dhe të mos hyjnë në këto kohë të trazuara. Amin.